Mirëmëngjes, për gjithë zonjën zotëri që jeni duke na ndjekur këtu në këndin e kuzhinës. Nisim për të gatuar së bashku, pasi unë kam gjetur një recetë vërtet shumë interesante. Është një recetë e preferuar që unë e konsumoj shumë. Është një oriz arborio e kombinuar me pancetë, me kërpudha, me qep, me verë të bardhë dhe me erza mix. Atëherë dua të falenderoj Ekomarket për shorteun tashmë që ka hapur në këtë sezon. Ju them të gjithëve ju zonjën zotëri që jeni duke na ndjekur këtu në këndin e kuzhinës në ditën e re në Ora News, që të shkoni dhe të bëni një pjesë e shorteut të madh të Ekomarket. Dua të përshëndes Aveksin me produktet e tij Vajin Altis, Vajin Flora Vitamin dhe nisim për të gatuar recetën. Atëherë marrim qepën, bëjmë bazën e risotos. Mbrim qepën. Mbrim qepën sa më i të jetë e mundur. Kjo është baza e risotos që është e njëjtë gjella mund ta bëni si të dëshironi ju, por bazën është standarde, qep, verë, bardh, oriz. E grim qepën sa më imët të jetë e mundur, që mos andjem ku ta konsumojmë. Ndërkohë, fillojmë me radhën e punës. Dezim zjarin. Shtem vanilit Altis, si gjithmo. Shtem qepën. Dhe tashmë fillojmë hapasapi recetën tonë. Më ndiqni nga fillimi deri në fund në propozimet e mia, pasi recetat janë të testuara më përpara për gjithë zonjën e zotëri, janë receta vërtet e këndshme. Qëndrojnë në shoqërinë tonë. Ja, pra, skuqim qepën pak në fillim dhe më pas shtojmë orizin arborio. Kemi zgjedhur cilësinë e parë të orizit arborio. Dhe me tjetër. Ja dhe qepë. Po skuqet, kërpullë. Ja ba, kjo është rradha e punës. Ndërko, shtojmë orizin. Krip, piperizi. Japëm një skuqe, qepën në fillim, që e mbërton në risotën, e bën fantastike. Shtem verën e bardhë. Marim ujë. Shikoni pra, verën e bardhë. Avulloj kërësisht. Dhe më kujdes, shtem.
E hapim maksimum. Vendosim kapakën. Dhe ndërko fillem me radhën tjetër të punës. Marim pancetën. I heqim pjesën e të mosur që është stazhënuar. Dhe fillem e presim kubike. Presim dhe këtu. Presim dhe kërpullat, bishtat. Kërpullat. Ndërkohë, për ju që jeni duke na ndjekur, jam duke përgatitur një risotto me një oriz arborio, një risotto me pancetë dhe me kërpudha dhe me erzat mix. Për gjithë zonjën e zotërisë është një recetë tepër e thjeshtë, por është tepër e shijshme, pasi erzat si rozmarina, nenexhiku, kopri, madanozi, të gjitha bashkë bëjnë vërtet fantastike. Atëherë, pasi kemi bërë bazën e risottos, kemi skuqur pak në fillim qepën. E grillimit, kemi shtuar orizim, kemi kaordisur të gjitha së bashkur, kemi shtuar kripën dhe piperit. Dhe pasi kemi edhe kripën dhe piperit, verën e bardhë dhe lam derisa vera të avullonte, të zinte. Dhe më pas që bëmë shtuam ujin dhe kemi vënë kapakun që ajo të zije. Ndërko, orizi është duke zirë, unë kam prerë pancetën, kam prerë kërpullat dhe tashmë do fillojë përskuqjen e saj. Atëherë, ndezim zjarin tjetër. E vendosim tu. Vendosim tu, shtojmë vajnë e ullirit. Si gjithmonë vajnë Artis, mos ngroni të bëjnë një pjesë e shorteu të madhë në Eco Market. Falenderojmë Avexin që është gjithmonë i parnishëm këtu për ne zonja e zotëri. Dhe Eco Market me gjithë të produkte kaq të këndshme, si kërpulla, panceta, e gjithçka perimi që ndodhe në Eco Market. Bëhu një pjesë e Eco Market. Atëre, me kujdes. Fillem, panqeta. Gjella e risotos janë të ndryshme. Ne sot jemi duke përgatitur me panqeta dhe me kërpulla. Ju mund të përgatisim me perimi të ndryshme, me fruta deti të ndryshme, me stika pishe, me rushtothat, me mërqia. Me çfarë do lloj gjëje mund ta shkruani në adresën e Facebookut Ditëre në Ora News dhe çfarë rezolvë keni dëshirë që ju ta bëni, e keni parë diku tjetër dhe nuk e keni fiksuar mirë, na kontaktoni në Facebookun Ditëre në Ora News dhe aty keni për të marrë përgjigje nga unë se çfarë recete doni dhe unë do ta bëj këtu në transmetim dhe ju them në kohën kur do të transmetohet. Prandaj qëndroni në shoqërinë tonë për gjithë zonja e zotëri. Jemi me pancetën. Shokit risotto që është duke zihe. Ka vaj ullire dhe panceta yndyrë. Dhe ne kërpulla që do t'i shtojmë e thith komplet në vaj. Shqopa, recetat vërtet të thjeshta për e të leshikurës. Evo, dhe të shtem piperin e zi dhe pak kryp. Evo, thjeshtë, recetat të thjeshta të bëra në kushtet e shtëpisë. Dua të përshëndes moderatorët e emisionit, kolegët e mi Gertin dhe Stelin, njëkohësisht dhe zotin Mirtil, drejtorin e programacionit dhe kameramanët si Nipçja dhe Sala, dy kameramanët e talentuar
këtë ora, ora njës SPK. Dhe ndërko shohim orizin dhe ku ka vajtur. Dhe e ka orizin të gjithë, përpudha e fresta, pa krip dhe piper. Shtoj verën e bardhë. Dhe tash më ka ardhë momenti që të grim erëzat. Marim në në gjikun. Kopin. Majdanozit. Dhe si që kemi i grim të gjitha së bashku. Një freski, vërtet, kur i konsumon erëzat mix. I lutem kamerës ta fokusoj tiganin në detajet e ti dhe dorën time që popret. Pasi vërtet erëzat mix që unë kam zgjedhur, i japin vërtet freski. Fantastike. Atëre, tashmë, si jeni duke pashiko pra orizin që ka filluar të lidhet, ne qa bëjmë që të marrë shijen e njëra tjetërës e kalojmë tu. Në gjellën tonë. Me kujdes e shofim të gjitha. I shtojmë pak piper të zi, pak krip dhe kështu avash avash risotos tonë po i vjen fundi. Ne do ta kontrollojmë erëzat, ja shtojmë në fund fare. Shohim që do dhe pak, marim një pak ujë. Hapim zjarin, do të bërë vërtet një risotto fantastike. Elo. Si që thash dhe pak më parë, baza është net, po gjella është e ndryshme. Prandaj, na shkruani në adresën e Facebook-ut Ditëre në Ora News dhe keni për të marrë vesh çfarë recete ju keni dëshirë. Ndërkohë me risotot, unë dua, më falni, dua t'ju tregoj një si mund ta quajmë si tip pastiçe ose musaka. Marrim orizin, i hedhim pak plurë kerri dhe e shtojmë në një tavë që kemi shtuar galetën. Dhe ndërkohë ku kemi bërë orizin e thjesht me gjalp, e kemi zier me lëng mishi, i shtojmë plurën e kerrit, pak djathë kashkollat dhe e shtojmë në një tavë. Sipër orizit, që e bëjmë të një nivelushme, që e bëjmë, marim prosciutto koto, marim mozzarella dhe i presim të gjitha kubike dhe i ashtojmë për sipër të gjithë orizit. Më pas marim pjesën tjetër, orizin, dhe e bëjmë si kemë bëjmë pjesën e parë, do më dhe që ka urdisë me gjalp, i odhëm lëngun e mishit, i odhëm plurin e kerit, i odhëm në djathin, parmigiano, dhe i ashtojmë për sipër mozzarellës dhe bëjmë dy shtresa me oriz, një poshtë, një prosciutto me mozzarella dhe pjesën tjetër dhe e vendosim në furrë për 10 minutash. Ajo mpikset dhe bëhet tamam si një pastiçe, ajo quhet tartu di riso, është një specialitet napolitan. Është vërtet e këndshme dhe bëhet me orizin arbore. Më shkas nga orizi arbore, pasi është mbreti i orizave që ne përdorim. Nuk është emër kompanie dhe nuk është reklam, por është lloji i orizit që quhet arbore. Atëherë erëzat mix, si që thashtë dhe pak më parë, që na freskojnë gojnë dhe mërtet janë të këndshme, i përzije në fund fare për të ruajtur shijen dhe ngjyrën e saj. Kjo ishte risotto që unë sot po përgatis për ju, tashmë risottos tonë po i vjen fundi, që ka pra një lidhje perfekte, pa gjallë dhe pa djathë që më të ngarkojmë, dhe vendosim në pjatë. Profesionalizmin tashmë kemi dëshirë të asjedhim në shtëpi me këto receta vërtet e këndshme. Dhe për gjithë zonja zotëri, kjo ishte risotto që unë sot përgatita për ju. Mua nuk më gjerë që tjetë thjesht, por të falenderuar për vëmendjen që më kushtuat. Takimi jonë i radhës do jetë në puntata të tjera. Mirupafshim.